Kryeministër, cila është rëndësia e kësaj dite për Shqipërinë dhe për popullin shqiptar? It's a very, very important moment. Është një moment shumë shumë i rëndësishëm në rrugëtimin tonë drejt anëtarësimit. It's a moment we E është një moment për të cilin kemi punuar shumë fort që prej një kohe të gjatë. Dhe është një moment ku gjysma e punës, nëse duhet ta them kështu, e the other half of kapitujve të hapur do të mbyllet dhe pjesa gjysma tjetër e mbylljes do të hapet. Just a few hours ago reported that what it be considered Dua for të pyes a is that there will be që është thënë që për shtetet e ardhshme anëtare konsiderohet që ata shtetet e reja anëtare të mos kenë një të drejtë për vendosur për çështje të caktuara. Çfarë mendoni për këtë? Unë në fakt kam qenë i kam përmendur, kam qenë kampion i qasjeve të ndryshme në të kaluarën, sepse kam mësuar have continuation se kapaciteti për të vazhduar zgjerimin, siç ka ndodhur më përpara, nuk është aty në kryeqytetet e rëndësishme dhe është shumë e qartë nga ana tjetër që në qoftë se bëhet si duhet, është gjëja e duhur për të bërë. Pra e mbështes, por duhet të diskutohet, duhet konceptuar ashtu siç duhet, sepse nuk ka të bëjë me një anëtarësim të lehtë. Ka të bëj së pari me një union real politik dhe së dyti me një rrugëtim të anëtarësimit të plot, me të drejta të plota, bashkë me reformat e nevojshme të Bashkimit Evropian. Për sa kohë mendoni që do të ishte në rregull që Shqipëria të jetë anëtare e BE-s pa të drejtë veto? Për sa kohë do të ishte në rregull për ju që Shqipëria të ishte kështu? Dëgjoni, Shqipëria është një vend që gjithmonë ka qenë 100% në përputhje me politikën e jashtme të BE-s, kështu që nuk kemi ndjer ndonjë kënaqësi të përfytyrojmë të kemi veto, duke qenë vendi më pro Bashkimit Evropian e më pro Atlantik në Evropë, dhe kur them vendi më pro BE-s, flas për barometrin e BE-s, nuk flas për atë që mendojmë ne. Ne jemi fanatik të BE-s, kështu që fanatikët e BE-s nuk mund të vënë veto për vendimet e BE-s. Faleminderit, kryeministër.